Përshëndetje nxënës. Sot do të merremi me një tematik shumë interesante nga fizika, dhe ajo është fuqia. Fuqia normalisht është një tematik që mësohet në vitin e dytë gjimnaz, dhe shpresoj që do t'ju pëlqejë prezantimi që do ta shihni në vijim. Tani, një gjë shumë interesante është se ju fjalën fuqi keni dëgjuar në përditshmërinë tuaj, apo jo? Dhe çfarë ju shkon në mendje kur dëgjoni këtë fjalë? Për shembull, shikojeni këtë figurë këtu. Ju shihni shumë filma vizatimor, apo jo? Apo këtë figurën këtu, a? Në më thënë fjala fuqia, a ju asocion me dikë të fort, a? Apo diçka kështu? Do më thënë, ju fjallën fuqia përdorni në përditshmërinë tuaj, thoni dikush është i fuqishëm, apo jo? Me gjitha të, ne tani duam t'i japim një kuptim fizik kësaj fjale. Pra leta shohim se çfarë ka për të thënë fizika në lidhje me masin e fuqisë. Shikoni me kujdes këtë çfarë po ndodh në këtë slajd që keni përballë. Domethënë ky njeriu po shtyn këtë trupin, këtë kutin me një forcë konstante apo të njëjtë, prej 12 newtonësh, dhe nën veprimin e kësaj force kutia po zhvendoset 5 metra. Mirë, po shihni edhe një gjë tjetër shumë të rëndësishme, që jemi edhe duke matur kozgjatjen e gjithë këtij procesi. Tani, çfarë fitojmë ne po të analizojmë atë çfarë pa më sipër? E para njëherë, njeriu vepron mbi kuti me një forcë konstante, meqense aty shkruan të vazhdimisht 12 newton. Kjo në kupton që njeriu vazhdimisht ishte duke vepruar me një forcë të njëjtë, të pandryshueshme. Edhe çfarë është e rëndësishme këtu është se edhe kutia zhvendoset në veprimin e kësaj force dhe ne shohim një zhvendosje prej 5 metrash. E dyta është që meqense një forcë vepron mbi një trup, normalisht pra ajo forcë është duke kryer punë, dhe në këtë rast, domethënë puna që ka kryer forca e njerëzit është thjesht prodhimi i intensitetit të forcës me zhvendosjen dhe fitojmë punën prej 60 xhaulëve. Domethënë njeriu i cili ka shtyr kutin me forcë prej 12 newtonësh dhe kutia është zhvendosur për 5 metra, ai ka kryer punë prej 60 xhaulësh. Atëherë, nuk duhet harruar një gjë tjetër shumë e rëndësishme në tërë këtë proces. Pra ne kemi matur edhe kohëzgjatjen e kryerjes së punës. Pra mbajeni mend atë slajdin e kaluar ku ju thash më përpara shihni edhe kohën, pra ku kemi matur kohëzgjatjen e gjithë këtij procesi. Dhe pikërisht këtu ne mund të prezantojmë një masi të re në fizikë, pra e cila quhet fuqia. Pra fuqia nuk është asnjë gjë tjetër përveç se masisë e cila paraqet se sa shpejt kryhet një punë. Mbajni mend, për çdo lloj gjëje që bëjmë ne, kur fusim edhe kohën në lojë, ne masim shpejtësinë e një gjëje, një procesi. Për shembull, ju e dini kur flasim për shembull se sa zhvendoset një njerëz, kur ka, domethënë kur themi për shembull një njerëz çdo sekondë kalon nga 5 metra. Atëherë çka jemi duke folur ne? Jemi duke folur për shpejtësinë, apo jo, 5 metër për sekond. Në këtë rast, jemi duke folur për shpejtësinë e kryerjes së punës, do më thënë, sa kryhet punë brënda njësisë së kohës, apo jo, apo brënda një intervalit të caktuar kohor. Atëherë kemi fituar fuqinë. Atëherë fuqia mesatare thjesht jepet me hersin e punës së kryer dhe intervalit kohor për të cilin është kryer kjo punë. Domethënë ja ku keni edhe shprehjen, e cila ju jep domethënë atë se si mund të llogarisim, pra ju tregon se si mund të llogarisim fuqinë mesatare. A-ja është puna që kryhet, delta T-ja është intervali kohor për të cilin apo brenda të cilit kryhet e gjitha kjo punë. Megjithatë ju e dini shumë mirë se në një trup nuk është të thënë që vazhdimisht të veprojë një forcë konstante, do më thënë trup mund të veprojë edhe një forcë ndryshueshme, një forcë e cila vazhdimisht ndryshon intensitetin e vetë. Dhe rrjedhimisht do të kryej punë të ndryshme, apo jo, për intervale të ndryshme kohore. Pra, kur kemi një forcë ndryshueshme, edhe puna që kryen ajo kohë,
për intervale të ndryshme kohore do të jetë ndryshme, pra mund të flasim për fuqi të ndryshme brenda intervaleve të ndryshme kohore, apo jo? Dhe fitojmë asin e cila qëtë fuqi e qastit, me gjitha të unë kam bërë këtu një gabim, në shkrim kam shënuar gabimisht shpejtësi e qastit. Do më thënë kjo është gabim, aty duhet të ishte fuqia e qastit. Në regull, do më thënë në qofë se ne analizojmë një forcë, e cila vepron mbi një trup, dhe sigurisht këtë trup zhvendoset në veprimin e kësaj force, por kjo force është e ndryshueshme, atëherë unë gjithë intervalin kohor brenda të cilit vepron kjo force, unë mund të ndaj në intervale shumë më të vegjël, pra delta t-ja shkon drejt infinitit, apo jo, ndaj në intervale shumë të vegjël kohore, dhe shoh se sa shpejt është kryer puna për se cilin interval të vogël kohor. Do më thënë kërkoj falje edhe një herë, këtu është bërë një lapsus. Fjala është për fuqinë e qastit, jo për shpejtësinë e qastit. Ja ku keni shprehjen këtu, shpreha është e saktë. Do më thënë, ideja është që në qoftë se ne intervalin kohor e marrim shumë të vogël, apo jo, do më thënë pambarimisht të vogël, atëherë raporti i punës së kryer me intervalin kohor pambarimisht të vogël brenda të cilit është kryer ajo punë, normalisht është logjikshme nëse flasim për një interval të shkurtër kohor edhe puna që është kryer është e vogël, ky raport neve do të na jap fuqinë e qastit. Do të na jap fuqinë e qastit. Në rregull. Tani, si do ta gjejmë ne njësinë matse për fuqinë? Mjafton që t'i kthehemi shprehjes për fuqinë dhe të zëvendësojmë në vend të punës së kryer, të zëvendësojmë xhaulin, në vend të kohës, pra intervalit kohor, të zëvendësojmë sekondin dhe atëherë ne do të fitojmë njësinë matse xhaul për sekond, i cili ndryshe njihet me emërtimin edhe watt. Tani, sigurisht, pra, gjithnjë kur ne flasim për njësinë matse të një masje fizike, ne gjithmonë edhe bëjmë atë pyetjen, kur kryhet, për shembull, në qoftë se kujtoni punën, kur kryhet puna për një xhauli? Edhe në këtë rast, çfarë paraqet fuqia për një vati, Pra, në qoftë se ne punën për një xhauli e kryejmë brenda një sekonde, atëherë, pra, fuqia e kryerjes së asaj pune, pra, shpejtësia kryerjes së asaj pune, ose fuqia në këtë rast është një watt. Sigurisht wattin ju e hasni në përditshmërinë tuaj si emërtim. Megjithatë, nuk ma mërmendja që saktësisht e dini se çfarë do të thotë. Besoj që tani keni krijuar një ide, megjithatë, përsëri ky vati i cili figuron në paketimin e poçave elektrik, lidhet pra me energjinë elektrike, por s'ka lidhje. Ideja është që ju të kuptoni se vati njëherë mbi të gjitha lidhet me çfarë? Me shpejtësinë e kryerjes së punës. Pra, edhe këtu kur kemi poçin elektrik, një farë pune kryhet edhe këtu, megjithatë për natyrën e kësaj pune dhe natyrën e këtyre forcave ende nuk kemi njoftuar, biles nuk kemi njoftuar as me konceptin e energjisë, por dijeni që energjia dhe puna janë dy koncepte të lidhura ngushtë njëra me tjetrën. Tani, një çështje tjetër që duam të diskutojmë është edhe lidhja fuqisë me shpejtësinë e lëvizjes së trupit. Pra, shikojeni me kujdes shprehjen që keni përballë. Pra, në qoftë se kemi një forcë e cila po vepron mbi një trup, dhe kjo FP ju e dini që flasim për komponenten aktive apo komponenten paralele të forcës, pra është ajo komponenti e cila po kryen punë apo jo. Tani, në qoftë se trupi në veprimin e kësaj force bën një zhvendosje shumë të vogël, apo jo, sigurisht që edhe ajo punë që kryet do të jetë e vogël, apo jo. Pra ndaj ne shënojmë atë dhe delta A. Tani, ne dim që fuqia jepet si raporti punës së kryer me intervalin kohor brenda të cilit është kryer kjo punë, apo jo. Kështu që në vend të shprehjes delta A, ne mund të shënojmë lirisht shprehjen që ne e dim ose që kemi përballë dhe dim se si jepet puna, pra jepet si produkti forcës dhe zhvendosjes së trupit në veprimin e asaj force. Dhe shikojeni tani se si transformohet shprehja, pra këtu kemi delta R, e cila normalisht është shumëzuar pra me komponentën aktive të forcës, FP, dhe e gjitha kjo është pjestuar me intervalin kohor delta T. Dhe ju e dini tashmë delta R pjestuar për delta T,
Pra, ritmi me të cilin zhvendoset një trup në lidhje me kohën, çfarë ju jep? Kjo ju jep shpejtësin. Sigurisht që mbajeni mend, nëse delta T-ja është shumë e vogël, pavarësisht e vogël, atë raporti delta R për delta T jep shpejtësinë e çastit. Pra, fuqia, siç mund të shihni, mund të llogaritet edhe si produkt i intensitetit pra të komponentës aktive të forcës pra cila vepron në trup, shumëzuar me shpejtësinë e atij trupi. Dhe kjo ishte gjitha për sot, pra shihemi orën tjetër. Çdo të mirë.